Unë mendoj ka shumë pika, nuk jam letem i njeriu që përcakton ku. Pa. Por në këndvështrimin tim si njëri që e kam studiuar goxha Vjosën, unë nuk mendoj që Vjosa ka atraksion turistik, atraksion ekosistemesh në të gjithë gjatësinë e saj. Po. Ka diçka zoti Guri? Do të mund ta ruanim Vjosën, por dhe duke e përdorur sepse ne nuk e kemi luksin si një vend i vogël që nuk ka shumë çka çfarë të shfrytëzojmë. Nuk kemi ndonjë industri të jashtëzakonshme, nuk prodhojmë fare madje nga industria e emetimeve me gaz serë, me efekt gazeve serë. Ne nuk prodhojmë fare karbon. Ne, në qoftë se nuk përdorim dhe këto pak resurse që na ka falë Zoti, është gjuna çfarë do të mund të bënim tjetër. Do të thonë ne mund të flasim sa të duam që të anatemojmë turizmin. Por turizmi është industria e vetme që ne kemi. Apo prodhojmë më shumë betje prej turizmit? Po, po prodhojmë. Por nuk ka sot një balancë absolute midis asaj që do duhet të prodhojmë, të zhvillojmë këtë vend dhe asaj që do të duhet ta mbrojmë. Patjetër që duhet gjetur kjo balancë. A mund të gjendet kjo balancë duke mbajtur 100% të virgjër? Unë nuk e mendoj të personalisht. Po, zoti Guri ka diçka. Por zëna Çuçi nuk është më zëvendës ministre, ja? Ka kohë që ish zëvendës ministre, është ekspert e mjedisë, po. Po zëvendës ministre, njeriu ngelet në pozicionin e tij më të lartë. Ja do unë për shkakun ngelem qytetar i përpjekur, le të bëj çfarë dua unë ditë edhe drejt pension. Do të thon ai qytetar i përpjekur do të thon. Po ja, regjia na ndihmoi pak me audio në studio, ta ndjoj edhe zëna Çuçi, se unë e dëgjoj po. Po ngelet zëvendës ministre tash përgatitet për deputete, normal që se do unë po të mendoja se zonja Arnel, do isha dhe unë pozicione, por nuk kam preferuar të zjedh atë, kam zjedh rrugën e arsyetimit komunitar, publik, me dy fjallë, shpejt. Por nuk mund ta nuk mund as të më ndanë moshë që kam pranuar pozicion, sepse unë mendoj që gjëja më e mirë që mund të bëj një njeri, një qytetar me mendim në këtë vend, një ekspert në këtë vend, është pa tjetër të pranoj pozicionet të cilat kontribuojnë drejt për drejt në atë çka do duhet të zhvilloj këtë vend. Dakor, por edhe ky kontribut është që neve kemi mendime të kundërta ndonjëherë, edhe kontributi është ky që ju shikoni edhe pasqyrën nga ana e kundërt, ose monella nga ana e kundërt. Normë, se ti ashtu do ishe monella. Jo, ekonomikisht unë besoj që ti je më mirë se unë, po nuk ka rëndësi kjo. Se ti ishe ndryshe, monella do kishte një faqe, prandaj ka